Aldo Bare dihet, luft nuk bëri vetëm me kundërshtarët që i mundi dhe i griu e luante me kokat e tyre etj etj, po bëri dhe luft me shtetin, vrau një polic, atentatoi një shef komisariati i lartë e blerimi, i vuri tritol në stadium që është akt terrorist, i vuri Xhavit Çales tritol në makinë, edhe një tritol tjetër e ka vënë në Tiranë, pra një oficer i policie, plagosi një oficer tjetër policie, pra i bëri luft edhe me shtetin. Dhe shteti ju kundërvu në disa etapa dhe shkatroi bandën e Aldo Bare. Tani ç'ndodh? Është ngritur pala tjetër, ka gjetë terren dhe po godet Aldo Bare. Por, nuk jemi në vitin 1997, nuk jemi në vitin 1998, jemi në vitin 2019. Shteti ku është? Mua nga Lushnja më raportuan aty në këtë lagje ku është bërë kjo vrasje një situatë të mërshme, që vinin këto makina dhe kërcënonin njerëzit. Pra, ky njeri që është vrarë, nuk është vrarë asë si armik potencial, po ta shohësh për fytyra të, a njeri jo të bëj vrasje, jo të mendoj të bëj vrasje, po pulën duket se nuk e vret dot, ai lloj robi që nga fytyra duket. Pra, ky njeri nuk ishte as armik potencial i kundërshtarëve të Aldo Bares. Ky njeri kishte një kërkonte, pra nuk është se ky po organizonte një grup etj, apo mund të llogaritej nga këta si diçka potenciale për të kundërvën. Ky thjesht po kërkonte, ore, më zbardhni, pse është vrarë nipi im. Ky thjesht po vinte në Tiranë dhe takonte në televizion e andej këtë rëm dimoni. E kupton? Dhe ky njeri është vrarë. Dhe vim në një nuk ka të shtim apo faliment më të madh për politikën dhe për policinë. Kur krimi fillon të mendoj, pra ka kone nevojshme, të mendoj dhe të nis, pra të mendoj dhe të nis të zbatoj vrasjen e kundërshtarëve eventual të nivelit 15. Kjo ka ndodhur vetëm në situata pa shtet. Kjo ka ndodhur në raste që diun vetëm gjatë vitit 97, kur një bandit atje në Berat i vrau 60 veta, mendonte që unë duhet vrasat kushurin e 15 të këti kushurit i tim, se a ishi fort, a i mund vrasë mojë tjera tjera. Pra, jemi në këtë nivel në Lushnje. Kjo ka ndodhur në Lushnje. Është terrorizuar një lagje të tërë. Ka ikur familje të tërë e shtetin nga kjo lagje, në azil. Dhe aktualisht, themi, akoma një Lushnje, një vënd fare i vogël, një vënd, ku di mund duke transparente e Lushnje në njerë. Dhe shteti, nuk bënd do të asgjë. Të vrasësh atë njeriu ta qellosh, të ngjiten dy veta, i vinë aty ku ruaj shkreti. Rrinte në katën e dytë, pinte kafen sepse i kishin bërë një atentat, që të kishte fushpamje. I vinë me makinë, i ngjiten në dy drejtime dhe pushkatojnë në afërsi. Dhe truri i tij shkon 20 metra larg në pallatin përbar. Është makabre. Është dhe vrasje që shkakton terror në popullsi aty. Dhe unë se marr vesh, le të han kokat e njëri tjetrit. Çfarë do të them kjo? Kjo është falimentim total, më bërë. Prandaj them, kjo ngjarje më ka bërë shumë përshtypje. Dhe prandaj them që nuk kam parë më keq se sot, dhe këto ditë rendin në Shqipëri. Nuk ka fuqi ky shtet të bëj, të gjej ca aty në Lushnje, ca tipa, nuk e di sa të fort janë ata tipa. Sinqerisht, më të fort se Aldo Bare nuk kanë qenë kur. Aldo Bare në mundi shtetit.